Besoj se mund të jetë nga ata njerëz që përket botës së sofistikuar të krimit. Sofistikuar jo, që, apo të jetë në eksponent i krimit organizuar, duket që është një kategori ordinere e botës së krimit, një njeri që sepse ata që merren realisht me krimin si biznes, plumbin e përdorin të fundit, pasi qëllimi kryesor është të bëjnë biznes dhe jo të vrasin. Pra ti e quan një adoleshent që nuk ka ditur se ç'po bën të. Është një adoleshent i futur herët në botën e krimit edhe ku vrasja duke se nuk është, vrasja është një zgjidhje momentit ta qoftë duke buruar edhe nga një lloj arrogance që zotëron për shkak të moshës.